Patjetër që një përqindje e caktuar, sa mund të jetë, me thënë, ndryshon nga rrethanat, vendet, formimi i tyre e kështu me radhë, edhe prindërit janë shkak për largimin e fëmijëve të tyre. Përse? Sepse ndoshta shumë prej prindërve nuk i kuptojnë fëmijët e tyre. Shumë prej prindërve duan që të veprojnë fëmijët e tyre, të veprojnë gjithçka që ata thonë dhe ata mos kenë fare zgjedhje në jetën e tyre. Prindi është ai i cili duhet të formojë, duhet të ndërgjegjësojë, është ai i cili duhet të suportojë, duhet të investojë madje tek fëmijët e vet, por nëse një fëmijë ka dëshirë, bie fjala, të bëhet një mjek shumë i mirë, ai thotë jo, ti do bëhesh historian sepse kështu dua unë. Ose ndoshta ti je shumë i aftë, mësuesit kanë dëshmuar për ty që ke një inteligjencë shumë të lartë, por unë nuk kam dëshirë që ti të vazhdosh shkollën e lartë, dhe master dhe doktorat pas shkollës së lartë, sepse më duhesh mua tek oborri im, tek familja ime, më duhesh me punu tokën. E penalizon një farë. Pra, penalizon fëmijën e vet sepse ndoshta prindi vet nuk ka një formim të mirë. Ndoshta prindi vet është penalizuar dikur nga rrethanat e kohës ku ai jetonte dhe për rrjedhojë i duket normale që edhe ky të penalizojë fëmijën e tij. Pra, kur ka plot raste kur prindërit kanë probleme me edukimin e tyre, nuk dinë të edukojnë fëmijët. Nuk dinë të ose nuk kanë vizion të qartë për të ardhmen e tyre. Ai mendon se ka qenë një punëtor i thjeshtë, por megjithëse ka qenë punëtor i thjeshtë, ka qenë i ndershëm dhe deri diku me aftësitë e tij, ai ka pasur të ardhura mesatare të kënaqshme për një familje, domethënë mesatare, dhe mendon se edhe fëmia vet mund të jetojë në këtë formë. Ndërkohë që çështja e të ardhurave është diçka tjetër, kurse çështja e aftësive dhe inteligjencës që mund të ketë një fëmijë, nuk duhet ta penalizojmë fëmijën nëse ai don të ndjekë shkollën e lartë ose don të ndjekë një drejtim ndryshe nga drejtimi që don t'i jap për shembull prindi e plot raste. Unë kapa çështjen e formimit, çështjen e arsimit dhe çështjen e edukimit, sepse këto janë çështjet më të rëndësishme. Po të futemi në analizë, në familje, në detaje, do të shikojmë shkaqe krejtësisht të rëndomta. Dhe kjo vjen nga keq edukimi, vjen nga keq edukimi fillimisht i prindërve në sa ishin ata të ri, dhe nga rrethanat e jetës që i ka bërë shumë prej prindërve mos kuptojnë jetën ashtu siç duhet. Mirë, por çfarë ndodh? Atëherë duhet patjetër që prindërit të konsultohen me ata që janë më të afirmuar, më të arsimuar, me vetë mësuesit, me vetë pedagogët, të këshillohen dhe të konsultohen me anëtarë të tjerë jashtë familjes, me farefisin e tyre, me kolegët e tyre, me shoqërinë ku jetojnë, domethënë me komshinët, me fqinjësinë, e të gjitha këto derisa të arrijë të kuptojë për jetën diçka vërtet të duhur, të mirë, efikase, efektive për fëmijën e vet dhe mos jetë penalizues për fëmijën e tij.